Vajza i plotëson dëshirën nënës me kancer. Kjo është prova se familja është mbi të gjitha. Dëshira e prindërve për fëmijët e tyre janë të pafundme, por ajo më e madhja është që t'i shohin të lumtur në krah të personave që dashurojnë. Dëshira e një nëne të diagnostikuar me kancer ka qenë të shihte vajzën e saj të martuar përpara se ajo të vdiste. Cindy Davis u diagnostikua me kancer në mitër 6 javë më parë dhe kishte frikë se nuk do të jetonte dot për të parë vajzën e saj Kerry Webb duke u martuar. Por me ndihmën e spitalit, 31 vjeçaria dhe Dean ndryshuan planet e martesës. Ata zhvilluan një ceremoni martesore në dhomën e nënës së sëmurë. Vajza është shprehur e emocionuar se nuk do të martohej në ndonjë vend tjetër pa qenë e pranishme dhe nëna e saj. Dëshira e vajzës ka qenë që nëna ta shihte me vellon e nusëris një ditë. Dhe gjithçka shkoi më së miri. Ishte një ceremoni prallore dhe gëzimi i nënës shihej qartë në fytyrë. Ajo ishte dita më e lumtur për të gjithë.